Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Kryetari Lëvizjes Besa, Bilal Kasami, vlerësoi se mungesa e infrastrukturës është bërë kufizim për mbledhjen e nënshkrimeve në mbështetjet Arben Taravarit si kandidat i opozitës për president. Sipas Kasamit, interesimi është i madh, por që për 5-6 komuna të Tetovës, Merethina ka vetëm një zyrë të Komisionit Shtetror të Zgjedhjeve. Për shkak të kufizimeve që ofron administrata pra vetëm një zirë këtu në kuadrë të komunës Tetovës për 5-6 komunat të Tetovës me Erethin, do të duhet që të kushtëzohemi me këtë kapacitet të KSZ-s për në mbledhje të nënshkrimeve. Sidoqoftë, ne kërkojmë mirëkuptimin e gjithë këtyre qytetarëve të interesuar për shkak të këtyre kushteve dhe për atë që do duhet të presin për të nënshkruar. Sipas kryetarit të Lëvizjes Besa, koalicioni vlen vetëm sa ka nisur ndryshimin. Kjo tregon edhe njëherë se ndryshimi veshma ka nisë dhe këndryshim nuk e ndalë as pushteti, as Rusia dhe as kushtjetë. Pra, ndryshimi po vjen dhe atë ndryshim do të bëjnë koalicioni vle. Për balë të Taravarit në garë është ministri jashtë në Bujar Osmani nga Radhët e Bashkimi Demokratik për Integrim. Nga Alternativa në Maqedoninë e Veriut, Afrim Gashin një prononcim për TV21 tha se kandidati opozitës shqiptare për president Arben Taravari ka mundësi të kalojë në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Shkak sipas Gashit është përçarja e LSDM-s. Duke e parë se në kampin e LSDM-s sidomos ka një shkapërdhirje të votës, LSDM-ja është shumë poshtë me rating, edhe aty në atë kamp do të ketë 2-3 kandidat nga ai trup votues, e dim kryetari i komunës Kumanovës i përket atij trupi votues dhe jam shumë optimist se me një votë të përbashkuar të shqiptarëve, domethënë po të mos kishte BD-ja kandidat, unë jam i bindur 1000% se do kalonim raundin e dytë, deklaroi Afrim Gashi nga opozitari Alternativa. Rajoni. Deri në vitin 2027, Kosova pritet të marrë nga Banka Evropiane për ndërtim dhe zhvillim një mbështetje financiare në projekte për rreth 400 milion euro. Synimi është përmirësimi i infrastrukturës, tradicioni i ekonomisë gjelbër, integrimi rajonal dhe sektori privat. Marrëveshja u nënshkruan nga presidenti i Bankës Evropiane për ndërtim dhe zhvillim, Odile Renaud Baso, dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti në kuadër të samitit investimeve të Ballkanit Perëndimor 2024 për të ofruar një kornizë për këtë bashkëpunim. Si pjesë e marrëveshjes, Bersh dhe qeveria e Kosovës kanë identifikuar disa projekte prioritare në fushat me rëndësi kyçe, duke përfshirë infrastrukturën rrugore dhe kurrëdore, projektet e menaxhimit të ureve të zeza dhe mbetjeve të ngurta, energjinë rinovueshme dhe telekomunikacionin, thuhet në njoftim. Menjëherë pas largimit të këforit nga komunat veri të Kosovës në Komisionin për çështje sigurisë dhe mbrojtjes, raportoi General Lejtnant Bashkim Jashari. Në përfundim të takimit të mbajtur me dy herë të mbyllura, kryetari i Komisionit për çështje sigurisë dhe mbrojtjes Beg Berisha vlerësoi se FSK dhe komendanti janë duke punuar mjaft mirë sa i përket problemeve të sigurisë që shkaktojnë në vend. Mund të them që FSK-ja edhe komandanti i FSK-s janë të bëjnë një punë të mirë, edhe gjithë ajo punë që e bëjnë është e mirë për vendin dhe për gjithë, nuk mund të dalë asnjëherë. Kështu, do të thonë, janë të avancu në këtë ato probleme që i kemi pas, edhe që i kemi theksu, janë të eliminu një ka një. Sa i përket largimeve të pjestarve të FSK-s, Berisha tha se ato janë duke ndodhur për çështje ekonomike. Janë çështje ekonomike. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Ministri i Brendshëm i Shqipërisë Tauland Balla premtoi gjatë një takimi të mbajtur në Tiranë një nivel tjetër të paketës së sigurisë në shkolla. Sipas tij, këto masa do të ndihmojnë në trajtimin e disa problemeve si bullizimi dhe gjua fyese në rrjetet sociale. Bashkimi Evropian ka iniciuar dy akte që lidhen me sigurinë digjitale dhe me tregjet digjitale. Dhe na mjaftuan disa episode tragjike të dhimbshme për sa i përket rrjeteve sociale, për të zgjuar të gjithë dhe për të kërkuar, madje për të drejtuar dhe gishtin, për të kërkuar dhe përgjegjësi, edhe pse mos duhet harrojmë asnjëherë se secili prej ne çfarë kemi bërë ne për të, le të themi, për ta adresuar, por më shumë se kaq, të paktën për të njoftuar organet ligjbatuese. Balla tha se policia po mundohet të ngrejë strukturat të cilat ende janë në fazë konsolidimi, por nënvizoi domosdoshmërinë e denoncimit të rasteve të dhunës në rrjetet sociale. Duhet të paktën të solidarizohet duke i raportuar këto raste dhune, dhe e vërteta është që flas për dhunë online. Këto do vinë gjithmonë më shumë duke u shtuar. Sa i takon luftës kundër përdorimit të lëndëve narkotike nga nxënësit, ministri tha se Shqipëria do të jetë pjesë e një koalicioni ndërkombëtar kundër drogës që së shpejti do të institucionalizohet në aleancë me Ministrinë e Shtetit për Rinin dhe Ministrinë e Sportit dhe Arsimit. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.